Tani, tham, të flasim për Astanën e folim, se folim, sepse është gjë e përbashkët, është fabrika mbi gjithë ajo që është gjigande që përndërtojnë Shqipërinë. Po, ndeshat kalujem tani të krijesa juj, të Agjencia Imobiliare Max, si e ngritet, si keni arrit ta bëni nërmat më datë në treg. Sot është nërmat më datë agjenci në treg, nuk ta them për fuqe, për kompliment. Për realisht, një nga më të mëdhatë ose më madhja në treg. Si arritet? Niset nga kleringu që kemi bëjt gjithë që vazhdojmë bëjmë, aty nisi? Ata, e ishte start-upi. Në fakt, ti e di shumë mirë që në 2012-2013 ne filluam të kishim nevoj që të merim prona me klering. Për mos të umbu klientë të një kategorijet saktuar. E mos me majtë stok në për fabrika shumë. Dhe mos me majtë stok, se në fund ditë stoku gjithmonë kryon probleme. Probleme, po. Dhe filluam të kontaktonim njerës që bërin të biznes. Dhe kuptuam... A, me agjencit për para. Dhe kuptuam që ka lekë aty. Jo, nuk kuptuam që ka lekë, kuptuam që ne mund të abënim vetë, sepse kishim burimet njërzore dhe kishim kapacitetet për të lanquar, themi, këtë segment. Për e maksi është emër ndërkomtarës? Ja, dëra, do vide aty. Dhe gjatë kohës që fillova të merë shami real estate, se tani dhe unë bje babajt jam, kure bëj një gjohë, duat të abëmi ose duat të abëj fare, u investova shumë dhe kuptova që po të punërës si shduhet, edhe një treg të para 10 viteve që shqiptarët nuk ishin të edukuar me nocionin e real estate-it, kishe sukses. Dhe duke punuar, gjeta 5 kolegët e mi, që sot janë bashkortak me mua të Remax Albania dhe Kosova, të cilët ishin djemë dhe goca të ri me dëshirë për të punuar dhe për të transformuar këtë treg. Këtu pasta nga lindi nevoja për të marrë një brand ndërkombëtar dhe më mirë se Remax së gjithë ma zgjë në treg. Filluan ato e cejaket me Vienën, ishim të gjasht kualifikuar, overqualified, si shtë në Amerikanë, të arsimuar me eksperienca, ekspertiza, me know-how. Pse duhej marrë edhe për qarë? Unë personalisht besoj fort që, sidomos me hapjen e tregut, që pretendojmë neve drejt BS, brandi ndërkombëtar është shumë i rëndësishëm e para për trajnimet, sepse që t'jemi shumë sinqert, trajnimet në real estate, si kurse në çdo industri, po së të mos në real estate janë të nevojshme dhe duhet të jenë persistente dhe të vazhdushme. Ne nuk kemi aq kapacitete, me një treg prej 2.8 milion banorë që mund t'jemi ne, që të gjenerojmë databaza apo të dhëna për tregje të mëdhaja. Nga ana tjetër, sot ne nuk punojmë vetëm me klientë shqiptarë. Pra, interesi i një realtori nuk është vetëm të ketë 10 apo 20 klientë shqiptarë, për të ketë një vitrinë të madhe, si që është Remax Europa, me cilat neve zhvillojmë pa fund trajnime, po zhvillojmë e transakcione. Pra, në atë jugu të sot nuk i marim vetëm shqiptarët. Se një jugë po blenë të hujtë, po thore dhe më shumë? Po blenë të hujtë. Po blenë qëfarë? Po blenë ndërtesa, po blenë apartamente, po blenë villa, po blenë toka. Po blenë dhe toka. Po blenë dhe toka. Nga anë tjetër, ajo që shumë e rëndësishme për brandin. Brandi vjenë bashkë me një set imponimesh. Pra në qëfëse në Shqipëri e me mësuar të abëjmë gjëllën si duam ne, me ato modalitete tona, brandit vendosë, kontrata e franchise-it, ashtu si tip të drejta ka dhe shumë detyrime. Të detyronë që pra të këtë të qëndër është strikt në tregë. Sepse ndryshe rizikon të mbasë është licensën. Dhe atë licensë që ti e ke para paguar. Pra është një mekanizm check dhe balance të në Amerikanë, pra që dhe checkon, po dhe balancon. Dhe kjo ka që mendimi që ne morëm. Dhe themi që jemi mirë sot. Jemi mirë. Keni një personalitet vogël? Një mishtuar shumë, pa varsi se jemi munduar të shtohemi me cilësi. Ndryshe nga faktor të tjerë. Sot numërojmë gati 30 zyra dhe duhet jemi mbi 280 agjent. 280 me 30 zyra? E kjo është si përmarja direkte e jotja? E ina bashkë me njerës të tjerë, bashkë me 5 ortak të mi, bashkë me 5 kolegë të mi. A, kjo edhe ortakri? Po. Oke, kuptohet. Bukur, kjo gjithësësia është një krijesë evropiane në Shqipëri, duhet me thonë, sepse realisht është evropiane si markë. E unë kam qenë në Pragë dhe Venecia, di shumë mirë që është prezent gjitha ne. Që kur kam pare, më akëtëm, pëse, shne, pëse zbunë e mërë e vetë.
Normalisht, une di se kanë standarde të tjera, po thoja, ka dhe kosto. Si pa tjetër që kosto ka, si kurse kemi dhe ne kosto. Po, exact. Që që ju e keni pata syshme kështu dhe keni mritë realisht, dhe përhapin i ka shumë bënë, ka që fuqishëm.